Përpjekja për të zbatuar rregullin e një uniforme shkollore në gjimnazin e qytetit të Lezhës ka dështuar. Mosgjetja e konsensusit mes nxënësve dhe drejtuesve të këtij institucioni arsimor ka bërë që tani më të nisin diskutimet për përfshirjen e kërkesës në kodin etik të shkollës. Drejtori i gjimnazit Hydajet Lezhja, Arjan Laçi, deklaron se menjëherë pas formimit të organeve gjithë përfshirëse të shkollës, si qeveritë e nxënësve, bordet e prindërve dhe këshilli i disiplinës, do të diskutohet për modalitetet dhe mundësitë e aplikimit të këtij rregulli. Kjo eksperiencë negative e disa vite më përpara na ka bënë dhe ne që të hezitojmë fije në vendosjen e uniformës. Shkollat e qytetit të Lezhës nuk kanë aplikuar në asnjë rast uniformat të për nxënësit e tyre për shkak të mungesës së mirëkuptimit. Drejtuesit e arsimit konstatojnë se prindrit gjithsesi nuk kanë hezituar të jenë bashkëpunues dhe donator për shumë kërkesa të shkollave.